Rikthehemi në pjesën e fundit për të folur për një temë mjaft interesante në fakt. Do të flasim për remitancat, ndikimin që kanë në ekonominë shqiptare. Ose thon ndryshe, para që emigrantët sjellin në Shqipëri. Ti Kristë, familja jote keni qenë emigrant. A sillni lek në Shqipëri? Sigurisht, asoj. I keni dhënë gjyshërve, gjyshes. Gjyshërve prindërve. Edhe familjarët e mi që ndodhen jashtë vendit kanë pas sjell, por duhet të thënë që vitet e fundit akoma dhe më pak dhe ky trend duket sikur po vazhdon, por më shumë do pyesim ekspertin që kemi të ftuar në studio, pra Fatos Çoçoli. Zotë Çoçoli, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit Mare, faleminderit Krisa. Me sitje me ju. Kemi gjithashtu edhe një lidhje Skype me Erjon Begaj, aktivisti të drejtave. Pikërisht nga Italia. Nga Italia. Mirëmëngjes Erjon. Mirëmëngjes juve, përshëndetje të gjithëve. Mirëmëngjes. Fillimisht do të nisim me ju, Erjon, duke qenë se ju jeni më në distancë nga ne. Pyetja që më lind natyrshëm është, nuk e di, në fillimet tuaja kemi nduar dhe ju që të shkoni në Itali, të bëni disa para dhe me ato para të riktheheni në Shqipëri. Por në fund rrugët u degëzuan në forma më të ndryshme. Kjo ka qenë besoj ide e të gjithë shqiptarëve kur kanë filluar flukset e para të emigrimit në Itali. Jo vetëm në Itali, edhe në shtetet e tjera. Ideja ka qenë që do të jemi provizorisht me mision në këto vende, do të arrim të konsolidojmë ekonominë dhe më pas të rikthehemi dhe të investojmë në Shqipëri, në vendin tonë. Kuptohet që jeta, eksperienca, planet, për shumë shqiptar ka marrë drejtime të tjera dhe si përfundim është arritur në atë që sot vazhdojmë akoma të jetojmë në vende të Evropës perëndimore. Por sidoqoftë, në mënyrë direkte apo indirekte, ndikojmë pozitivisht në ekonomi shqiptare në përmjet formave remitancat apo dërgesat, janë format kryesore të kontributit ekonomik që diaspora kontribuon dhe sjell në ekonomi shqiptare në Shqipëri. Që e vërtet planet ishin të tjera kur filluan ato dalgët e para, reaktivizimi par i emigracionit, dhe sot, mbas 30 vjetësh, kemi marrë një formë tjetër. Po si do qoftë, në të dy anët, pavarësisht zgjedhjeve të çdo kush, kemi arritur që të jemi pjesë ekonomisë shqiptare nëpërmjet këtyre formave kontributive. Po. Zoti Fatos, disa kohë më parë në fakt kryeministri Edi Rama i bëri thirrje të gjithë emigrantëve që të sillnin sa më shumë të ardhurat, duke qenë se remitancat kanë një rëndësi të madhe në Shqipëri. Deri më tani si paraqitet situata, si është gjendja? E drejtë, domethënë pyetja juaj, sikurse përmendi edhe miku jon Erjoni nga Italia, është më së vërtetë që është një kontribut i ndjeshëm. Në rast se e përcaktojmë me shifra, në këto 25 vitet e fundit bëhet fjalë rreth 25 miliard euro të ardhura, të sjella, para, dërgesa, siç e tha me të drejtë zoti Erjon, zoti Begaj, nga pikërisht këta 1.68 milion emigrant tanë, ajo që quhet diaspora e re, që banojnë në të 28 shtetet e Bashkimit Evropian dhe në Britaninë e Madhe. Kështu që kontributi i tyre është shumë i rëndësishëm. Kryeministri jonë bëri shumë mirë që shkoi pranë tyre, realizoi deri tani dy takime që për 30 vitet e fundit, 3 dekadat e fundit nuk janë parë ndonjëherë në vendet e diasporës së re, në Greqi, në Itali. Jemi të bindur që të suksesshme, tilla do të jenë dhe ato në Düsseldorf dhe në Londër, pas pak javë. Dhe mesazhi kryesor, sikurse ju e përmendët me drejt, është që të shtojnë përfshirjen e tyre në vendin am. E përmendi zoti Begaj me të drejt që ëndra jon, tha, ishte që të punonim, do shta një dekadë, po ja kanë kaluar dhe dy dekada dhe ende vazhdojmë të jemi në vendet ku punojmë, ku kemi zgjedhur edhe të jetojmë krasë punës. Është mirë që të jetë një dritë në fund të tunelit, në atë që krisat të shikojnë të gjithë këta vlezër, motrat tonat në këto vënde, se mirë priten këtu. Pra, kryeministri tha, po na besoni gjithë bota, sepse po vinë, është ajo fjala popullore në qikë po dyndën, në kuptimin që po vinë me shumicë vizitor të huaj, të mrekulluar nga vëndi jonë, përse diot mos na besojnë edhe
emigrantët tanë, pra përfaqësuesit e diasporës së re. Kështu që gjykoj se ka ardhur pikërisht koha që jo vetëm kontributi përfshirja e tyre të jetë më e madhe në nivel financiar, por pse jo gradualisht edhe të kthehen. Ajo që është ëndra e vjetër ende e paralizuar edhe vetë zotit Bega e Erionit, miku ton që është po na ndjek nga etheri. Erion, duket sikur remitanca kanë pasur një pik vitet e kaluara. Kur ka qenë ky pik dhe çfarë? Pra, kur ke sjell ti më shumë lek në Shqipëri? Nëse mund ta bëjmë kështu pyetjen drejt për drejt. Atëherë, duhet fotografia e emigracionit shqiptar është pak kompleks. Me thënë, ka një pjesë të emigracionit të viteve 90, i cili është stabilizuar, është konsoliduar tashmë në Itali dhe në vendet të tjera perëndimore, ku për stabilizim, me thënë, një bashkim është bashkuar me familjen, kanë arritur të ndërtojnë të ardhmen e tyre në vendet ku ata jetojnë, dhe të ardhurat që ata kanë në Shqipëri nuk janë të ardhurat direkte, janë të ardhurat në përmjet turizmit, në përmjet ardhjeve të ndryshme, pra nuk ka një ndikim direkt e të ardhurave për familjet që ata kanë në Shqipëri. Sepse kanë bërë të ashtu quajtur një bashkim familjar në vendet ku ata janë rezident sot, që që dhe raportet ekonomike kanë marrë një formë tjetër. Përsa i përket reaktivizimit të dytë të emigracionit në këto vitet e fundit, ky është më direkt. Dhe ky, sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, është ai që ndikon më shumë në rritjen e remitancave në këto vitet e fundit. Piku është arritur në 2023-in, sipas të dhënave, me rreth 925 milionë euro, ku si që dha dhe zoti Fatos në këto 30 vitet e fundit, nuk është se kanë munguar, ka qenë gjithmonë në rritje. Kemi midis nga 92-shi deri në 2022-shi nga rreth 29 miliard dolar që emigracioni kompleksiv në perëndim ka injektuar në ekonomi shqiptare. Kështu që varet nga dalgët e emigracionit dhe të ardhurat, sepse, si që dhash, kanë profile të ndryshme, kanë gërshetime të ndryshme, duhet parë. Është emigratori mitanca në i farë mënyre ka ndikuar pozitivisht në atë që quhet mungesa e punës në Shqipëri. Do të thënë, të ardhurat e emigrantëve në Shqipëri nuk kanë bërë gjë tjetër, vetë se kanë rikuperuar atë gap të emigracionit që ka lënë vendin tonë. Pasuria prodhohet ose me formë, ose me të ardhura, ose me punë. Në qoftë se ka një rani të punës, ka një rritje të ardhura, sepse kjo punë është vëndësuar, është kalushuar ciklin e saj. Remitancat kanë dhe një tjetër efekt në cilin unë desha të ndalesha. Efekti kryesor është se rritje e remitancave është kundër ciklike. Do me thëmë, kur ka një krizë ekonomike, kur ka fatkeqësi natyrore, të cilat blokojnë procesin ekonomik në një vend, në Shqipëria në këtë rast, ky lloj procesi zvendësohet nga të ardhurat, në tamponohet momentalisht nga të ardhurat, nga rritja e të ardhurave që vinë nga jashtë. Dhe kjo janë analizat të cilët Departamenti Financës Bankës Shqipërisë e ka prej vitesh, na e ka bërë të qartë, që shikoni, vërtet që jemi në krizë, po, si me thënë, parashuta e këtyre krizave, impakti i reduktuar e këtyre krizave, ka ardhur edhe fal kontributit që në këto momente kanë rritur zemërgjërsin, mund të quajmë në forum më populore, nga anë emigracionit për vendin tonë. Familjet e tyre po kuptohet në mënyrë indirekte edhe për vendin. Zoti Fatos, nëse duhet të themi nëse remitancat janë në rënje, sa ndikuese janë në ekonominë e vendit tonë, sa ndikojnë këto? Nëse ndodhë që bjen? Po, e përmëndi dhe Erioni pak më përpara, kur thaj që ne kemi një val të dytë të emigracionit, që është në Gjermani, në Britaninë e Madhe, deri diku edhe në Spanjë, në këto 4-5 vitet e fundit. Dhe edhe me të drejtë, edhe si pas studimeve të bankës sonë qëndrore, Bankës Shqipërisë që është një strukturë shumë serioze, kemi vënë re që dërgesat e tyre janë në krahasim me çfar kanë dërguar emigrantët tanë që nga viti 1992 që e përmendi zoti Begaj, do shta me erë më të larta, sepse ndërkohë ka ndodhur dhe një dukuri e tillë, një pjesë e emigrantëve tonë që kanë qenë të stabilizuar në Greqi, më pak në Itali, kanë riemigruar në Gjermani, në Britaninë e Madhe, ose janë kthyer edhe me biznese, ne i dim edhe i mirë presim, ne kemi shumë bujtina që tani që flasim menaxhohen, ose drejt për së drejti, ose nga të afërmit e emigrantëve tanë,
në formën e aktiviteteve të turizmit rural. Ne kemi shumë sera në strukturat tona të prodhimeve bujësore, që sërisht janë të aktivitetit të emigrantve që janë rikthyer në atë dhe dhe po punojnë. Kështu që për neve si ekonomi kryesori është të tërhiqim në radhë parë mendjen e tyre, pasionin e tyre, sepse janë njerëz shumë energjik. Ne jemi të mësuar një lloj siç ajo është fjala siesta e famshme në gjuhën qoftë italiane apo qoftë edhe spanjolle, të rrimi çik shumë në kafeneta, bëjmë edhe biznesin nëpër kafenera. Vlezrit tanë, motrat tona që janë në Itali, që janë në Greqi, po sidomos edhe në Gjermani edhe në Britani, po të na kthehen, janë shumë energjik. Ata jo vetëm do sjellin njohuritë e reja që kanë fituar, po do sjellin edhe një kulturë pune që neve ende na mungon, në mënyrë që të gjithë të bashkojmë forcat. Kështu që nuk është e vërtetë që remitancat janë rënje, e tha vetë zoti Begaj që piku, niveli më i lartë me 925 milion euro, po këto janë ato që kanë ardhur nga kanalet formale, pra nga çfarë mat Banka Jonë e Shqipërisë. Banka Jonë e Shqipërisë ka dhe një aftësi që në bilancin e atyre që quhen pagesave korrente, pra çfarë hyn dhe çfarë del në vendin tonë, të shikojë edhe çfarë hyn pa u regjistruar në kanalet bankare. Dhe mund t'ju them me plot bindje që është mbi 1 miliard euro kontributi i dërgesave për gjatë vitit kaluar. Dhe ndoshta mund të jetë në këto nivele ose edhe më i shtuar. Pse? Sepse emigrantët tonë, emigracioni jonë në Britaninë e Madhe, në Gjermani, kanë një etje të dërgojnë sa më shumë të para tek të afërmit e tyre, të ndihmojnë sa më tepër. Plus edhe rrogat, të ardhurat i kanë me erë më të larta se sa duke punuar punë të ndershme, punë edhe profesionale në Greqi apo në Itali. Kështu që gjykoj se trendi është në rritje për 2-3 vitet e ardhme. As që diskutohet që do jetë një moment të ngopi e quhet, dhe kurba do jetë në ullje. Por ne nuk na intereson shumë dërgesa, sepse ato i kemi diçka të sigurt. Dhe ta me të drejtë edhe zoti Begaj, që në momentet vështira, viti i largët 1997, apo edhe kriza e viteve 2011-2015, që përfshiu krizë botërore, pra edhe financiare dhe ekonomike, na bën që realisht këto para të shërbenin si një komardare shpëtimi për ekonominë tonë. Duhet i vlerësojmë shumë. Po e ardhmja nuk është tek dërgesat e emigrantëve, që me shumë vullnet për ndihmuar familjet e tyre e sjellin. Sepse aty tek stoku 1 miliard euro që po flasim, mbi 1 miliard edhe i vitit kaluar, vetëm 7% janë reinvestuar. Pra ato para janë futur për të rregulluar biznesin familjar të familjeve tona. Nuk kanë krijuar shumë vlerë të shtuar, kryesisht janë përdorur për konsum. Ne na intereson ajo vlerë e shtuar e këtyre parave që si një lloj simiku jonë, zoti Begaj, ka me qindra mira të tillë, sipas një studuesi shumë të mirë shqiptar, po që ka bashkëpunim edhe me studiues italian apo anglez dhe amerikan, dhe që quhet Ilir Gëdeshi, çdo emigrant për 1 euro që sjell në familjet e tij apo në të afërmin e tij nëse ka bërë bashkim familjar, se me të drejtë, domethënë sot dukuria kryesore është ribashkimi, bashkimi familjar i këtyre emigrantëve, të konsoliduar tashmë në vendet ku punojnë dhe jetojnë. Por neve kemi për 1 euro që na vjen 5 euro të kursyera. Jemi njerëz shumë të lidhur me familjen e shqiptarët. Jemi shumë kursimtar. Pra, ato 5 euro të kursyre na interesojnë që në dobi të vetë zotit Begaj, të vetë emigrantëve tanë, të futen, të investohen, të kanalizohen në ekonominë tonë. Sepse në qoftë se ka, për shumë, zotit Begaj, 30.000 euro të kursyre, dhe i ka vendosur pra një banka italiane, ku do ku jeton dhe punon, në Milano, në Torino, në Rom, ku do që të jetë. A i merë një përqindje vjetore, maksimumi 2.7-2.8% mbi ato para që ka vendosur në një depozit me afat. Ndërkohë që mund të provoj për herë duke i besuar parat e ti, kursimet e jetës e ti, vendit amë, ti vendosit, çfarë të them, të vendosin në një fond për shumë që mund të kryohet dhe të garantohet nga qeveria jonë, për çfarë? Për të ndërtuar Porto Palermo. Ne dim që qeveria jonë ka dhënë 395 milion euro në 3 vitet e ardhme për ta ndërtuar, po ky port është gigant, do jetë porti kombëtar i sa ardhmë son. Dhe emigranti po ta besoi, përfaqësuesi i diasporës son po ta besoi këto projekte, po të marrë garancinë e durt të vendit tonë, të qeverisë son,
Dhe një nga format e garancisë është pikërisht shkuarja e kryeministit. Të flasim me dorë të hapur, hajdeni, ajo që thatë juve që i kërkoj jo të sillni më shumë para, se ata parat po i sillin, po të besoni më shumë tek vendi juaj që ato kursime, ato para, ne kemi tani që flasim ndoshta 40.000 si përmarrje shqiptare në Itali. Regjistrimi i fundit i dhomës së tregtisë së Milanos fliste për 24.000 si përmarrje në vitin 2023. Pra, vetëm në atë zonë, pra. Në këtë kuptim, ne e ftojmë zotin Begaj, i ftojmë të gjithë miqtë dhe vëllezërit tanë në Itali, në Greqi, ku janë, t'i besojnë më shumë vendit të tyre dhe të shikojnë me kujdes çfarë do lloj oferte që do të vijë më vonë me fonde investimi, me bono diaspore, me struktura dhe situash letësira fiskale. Jo, këtë mesaj duja t'ja epja edhe miku tonë Erion. Erion, keni dhe ju një mesaj të fundit pasi jemi në limite, ju lutem? Absolutisht. Unë daj gjithë gjë që në këtë hapësirën e fundit zoti Qoqoli na prezentoj. Do me dhenë, remitancat vazhdojnë, por që se këto remitanca ne kërkojmë që t'i hedhim të kenë një efekt a fakt gjatë në ekonomi shqiptare, duen parë mesurin e investimit dhe jo mesurin e konsumit, jo nga aspekti konsumist. Aspekti konsumist është ai të cilin neve na kanë nxjerrë nga ekonomia e vështirë këtyre viteve, por në çështë duhet të shfrytëzojmë, duhet të shikojmë në atë që quhet investimet afatgjate në Shqipëri. Kjo është e para. E dyta është e vërtet që zoti kryeministër na ka bërë thirrje, është një lloj garancie, një lloj garancie institucionale, por përveç se thirrjeve të ekonomisë, të kursimeve, të investimeve në Shqipëri, unë do të kërkoja shumë që të bësh thirrje dhe që quhet thirrje e intelektit që ekziston sot në perëndim e të sjellim në Shqipëri. Profesionistë të ndryshëm në të gjitha fushat është një tjetër garanci e zhvillimit ekonomik që diaspora e vë në dispozicion të vendit tonë. Faleminderit shumë. Dima financiare, absolut. Ju falenderoj shumë se jeni në limitet e kohës. Faleminderit për këtë intervistë që realizuam së bashku dhe për gjitha informacionet që na dhatë. Gjithashtu faleminderit edhe ju, zotë Qoqoli. Faleminderit juve.